Shtatë fakulteta mi pas, fshisa më pret mas dere. Që do më thonë, na gratë, pavarësisht çka bojna, çka merrem jashtë shtëpisë, në shtëpi, punë tona janë tonat, edhe na merremi. Unë baklavat i kom kogja për qefi edhe nuk pritoj hiq me gatu baklava. Ndoshta nuk jena me konë qaq detajiste me a di format, dikush që shko qef mi bo kulaçat në ato format e mira, unë thjesht pa ndaj farë diskutimi, thjesht e përfundoj punën, kryesore shija është unike. Edhe që kjo është më e rëndësishme, apo? Tash tek që marrëm vizoren edhe me matë me centimetër, kuleq, edhe apo, unë po tregoj pra një diçka, një kunat e po, shtëpisë. Ti tregom, unë vazhdoj. Unë kur i gatujshim bukët mas dore, me centimetra i ka pas të barabarta. Po ato janë shumë zojat, edhe nona jam është ashtu, Po prapë shijeve të bukëve të mia se besoj që jam ka kalu një që të çakre pak më shumë. Nëse Okej, na po fillojna me vezë, vezë të kena vezë të kena të fshatit. Dhe janë të freskëta. Po këna i marrë 5 copa vetëm të kuq të vezës, e një e kemi komplet. Kështu që a i bojmë bashkë? Ama kryes, do më thonë 6 vezë duhen. 6 vezë janë total, po një është komplet, 5 janë vetëm. Na po duhet tani më përshtat edhe tepsijave çfarë mundësi, po çfarë dimensione kena në mënyrë që sa ma pak produkte Normal që tash nuk kemi as tupan, as shporet rrymës, do të më përshto, po mendoj druve, do të më përshtat Okej, këtij po shporeti tregoj që para se me kemi. fillu me vezë, po tregoj që kemi 200 ml vaj, qumësht edhe kos, kos shtëpie. Një shestja është për me gjatë tollimit për me përdor. Me ispetat më mirë. Miellin, këto e kemi një peciv. Ma herët se kom përdor kur pecive në petat e baklavës, po dy herat e fundit që kom përdor ka dalë shumë e mirë. Vonë fryen pak petat. E këto është shumë pak kryp, se nana jam thot mielli pa kryp nuk bën. Edhe gjithmonë, edhe pse është baklav, kjo nuk ja ndon as pak shijen, se është shumë pak në sasi, po mielli e don pak kryp. Kështu që unë kom vepru sipas këshillave të nanës tem që nuk më ka ra keq. Hajde bismillah. Mja huqa ka dert kështu, S'ka hiç gajle. për pak se kena këqyr, për shumë s'na ka bo lazëm. Kështu pi centirat që ko gja mirë, s'ko ke me atë mendimin që njësia matëse e shqiptarit të tahmini. Unë e valla e përdori shumë me tahmin. Më duket që me sy e di sa shkon.